ishte uragani, që kalojmë nga qytetin qytet, nga sala në sal, dhe që pushtoj mendjen zemrat e shqiptarve në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Malzi, Preshev, emigracion dhe diaspor kudo që janë. Kur do njëherë, shqiptarë, nga 90-a gjerë sot, nuk kanë ndjekur në me pasion, në me pasion, në me interes, në me dashuri, se që kanë ndjekur foltoren e demokratëve shqiptarë. Foltorja ishte institucioni liris në të cilën ju debatuat muart përgjegjësi dhe kërkuat që Partia Demokratike të rithemelohet, të rithemelohet mbi vlerat, parimet dhe statutin e saj. Foltorja faktikisht rithemeloi partin e lirive tona, ekonomisë së lirë tregut, e vlerave konservatore, e interesit kombëtar, e dignitetit njerëzor. Ndaj dhe sot, unë duhet për ule me ndërim të madh para atyre 10 mijëra qytetarve që me guxim mbushen sallat, para atyre mijëra e mijëra delegatëve që me firmën e tyre bën të mundur mbledhjen sot të kuvendit më të jashtëzakonshëm në historinë e vendit. Miqtë mi, ne jemi dhe mbetemi parti e vokacionit perëndimor të kombit shqiptar, e parashikuar kjo në mënyrë gjeniale në doktrinën e shqiptarësisë rinas vetan, e ushtuar kjo nga zemrat e rinisë studentore tek brorisht e duam Shqipërinë si Europa. Për ne, Shqipëria në Europë mbetet objektivi më madhor i programit tonë. Ne filluam këtë rrugë në kushte të vështira, kundër nesh narkoshteti me milionat e milionat dhe falangat e tij. Kundër nesh pen kryetari me të gjithë mbështetjen e qeverisë. Por mjerisht ne u përballëm me një ndërhyrje të pa shembull, brutale, të diplomatëve dhe zyrtarëve nga një vend mik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Me këtë rast, unë duhet të theksoj dhe të them këtyre zyrtarve se
Ne jemi një kombi vjetër. Në historinë tonë, pa kush më shumë se ne ka patur të bëj me superfuqitë e kohrave, nga lashësia gjerësot. Bashkimi Sovjetik, ashtu se cilësoj në mënyrë gjeniale presidenti Reagan, ishte prendorie të keqes, ishte superfuqia e totalitarizmit e degradimit një të njeriu, e mjerimit e dhunës terrorit, e kundërt e tij janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, prendorie lirisë e vlerave, vendi i madh i lirisë ka bërë për lirinë e shqiptarëve më shumë se çdo vend tjetër në botë. Por vendi i madh i lirisë ka bërë për lirinë e botës gjithashtu më shumë se kushdo tjetër. Është e trishtuar, e dhimbshme të shohësh ambasadorën e Shteteve të Bashkuara të sillet si guvernatore, një lloj si dikur ambasadori sovjetik në Tiranë. Miqtë mi, prendoritë pra ndryshojnë sinata me ditën, por mjerisht burokratët dhe njerëzit në njëherë e harrojnë këtë.